Jemi në kuadër të emisionit Drita e Jetës, emision që i cilëmitohet çdo natë gjatë muajit Ramazanit të Musafirë. Për sonte në këtë emision e kemi të logun Bekir Halimi, kurse te më për sonte nuk kemi, por kemi pyetje të shumta që në kanë arritur gjatë natëve të Ramazanit, por edhe sante nga filluar me mesajet të ndryshme, shtu që hoxha do të mundohet të përgjigjet saktisht në argumentu kona dhe sunetit. Pari hoqë, unë të falenderoj që pranove të jesh musafiri jonë, që të kenë mundësi dëgjuesit të shkupit mes frekuencave të në të dëgjën këshilën nga Kurani së njënë. Fillimisht në themi Bismillahirrahmanirrahim, Allahun e falenderojmë, atë e madhrojmë, për ti ndihmë dhe falje kërkojmë, salavatë dhe selamet për nga meri sallallahu aleyhi vësallem i dërgojmë, dhe gjithashtu, shprejmë gjithashtu edhe nami në njohje dhe falenderime për radio shkupin i cili mundohet tjetë me popullin e këtë muaj të bekuat Ramazanit, pasi që është një institucion publik i cili duhet të jetë në shërbimin e popullit dhe kështu me këtë emisione e realizon qëllimin, do thotë edhe detyrën të cilën e ka kërshi populli ton shqiptar i cili ekskluzivisht domethënë shumica dërmuese është musliman në këto vise tona të Republikës së Maqedonisë. Dhe dëshirova për fillim para se të fillojmë me pyetjet dhe përgjigjet, do thotë pyetjet e shumta që janë parashuar dhe përgjigjet që duhet t'i japim, të themi se sot përfundoi dita 17 e Ramazanit, faktisht ishte dita e Bedrit dhe në për xhamia tona gjithandej është fol për këtë ditë të madhe. Dhe unë duhet një element të përmendin nga betejë e Bedrit, se nga dhënimi i vërtetës në Bedr, sot ndodhë me nga dhënimin ton dhe epshit ton. Se cili besimtar musliman nëse don të jetë fitues i Bedrit, pjesmarës i Bedrit, duhet të jetë i aftë nga dhënjen kashi epshit të ti. Zotë njërë asishë për nga mirë, sallallahu aleyhi vësallem, thot, el mujahidu men gjahed e nafse u fitaat illa, luftar, mujahid është aji cili lufton epshin e ti për të nëshruar Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shak mendoj se 17 Ramazanit kaluan dhe nëse parashtuhet pyetja kur filloj, të gjithë dhe themi dje, do të që kaluan shumë shpejt dhe është kë njëra pej bereqeteve të Ramazanit, i cili edhe pse janë temperaturat e larta, edhe pse është orari i gjatë i agjërimit, për sëri kalon disi shumë shpejt. Dhe për këtë shkak mendoj se muslimoni që sot duhet përgatitet për 10-ën e fundit të Ramazanit, për të cilin sigurisht se do të flasim në një prej emisioneve të ardhshme, po të fillon të përgatitet edhe psiqikisht që nëse ka bërë domethënë ibadete të caktuara gjatë këtyre ditëve që kanë kaluar, të përgatitet që ditët e 10 të fundit të Ramazanit dhe natët e fundit të Ramazanit të kalon me adhurime edhe më shumë, të nxit vetveten dhe të shton vullnetin, sepse akoma ki muaj është i hapun, akoma të gjitha të mjet e këti muaj si kemi vjel, dhe ka nevoj dhe më thonë që të inkurajim njëri tjetërin për të vazhduar madhurime edhe ditë që në kanë met, për të fituar dhe më thonë, për të arritur deri te finishi dhe finaleja, dhe të fitojmë dhe më thonë edhe medalin e bajramit, edhe të jemi fitimtar, dhe të gjithë nësot për shembull në këto ditë jemi dëshmitar të lojrave olimpike, ku njerëzit marrin pjesë jo vetëm një lojë, do thotë marrin një lojë, 2-3 kanë kualifikime, diskualifikime, derisa arrin do thotë marrin pjesë në finalen, do thotë edhe për të marrë ato medaljet e veta, dhe na si besimtar, akoma do të thonë koha e Ramazanit është, akoma duhet të vazhdojmë me adhurime, nuk duhet të mërzitem, nuk duhet të tregojmë dembel, por të vazhdojmë me të deri në fund që të gëzohemi ditës së gëzimit të madh, ajo është dita e bajramit. Lutim Allahun të i pranon adhurimet tona dhe të na jap vullnet dhe elan që të vazhdojmë edhe më shumë edhe më tutje me këtë adhurime inshallah taala. Zotë shumë. Gjithës të ndërruar më saroni ju të shkruni numri 145-925 ose të në lajmërojnë në 0255-117-80. O që ndërruar, si pitje pa e person të sëramu alejkum, ndesha të pitë diqka hëbajim nuk agjeron asë njëherë edhe nuk kryen namazin. A bën që për mus agjerimin të apaguj një të vafër që nuk agjeron, bëbajim apo si ka mundësi të veprojmë në këtë mënyrë? Wa alaikum assalam, rahmetullahi wa barakatuh. Kjo pyetje që parashon pyetësi, baba im nuk agjeron dhe nuk kryen namazit. Nëse nuk agjeron asë njëherë për shkak të sëmurjes, normalisht se ai për çdo ditë të mos agjerimit duhet ta kompenzon atë me pagesë të ushqimit të një varfurit, do të 30 ditë, 30 varfur apo 30 ditë nga një të varfur. Mirë, po nëse ai nuk agjeron edhe është i shëndosh, nuk e ke obligim të paguash për të, por ai duhet për çdo ditë të mos agjerimit ta kompenzon me 60 ditë plus një ditë kompenzim.
pa ndër pera. Do 30 ditë herë 60, ato janë dhe më dhonë 1800 ditë për një muaj Ramazan. Nësa i shumë muaj s'ka agjeru, do i shkon kreti jetë dhe si mjafton për me kompenzu, dhe më dhonë atë që i ka ik nga emira edhe obligimi e agjerimi. Kështu që, do nëse është kështu citata dhe nuk është i semurt, këshillojmë ty, i nderuar i vëlla, që e parashon këtë pyetje, që të punosh me babën tanë, të flasish me te, të këshillosh atë, të japish në një liber, të japish në një CD, të japish në një faqet e internetit, të mësojsh në një ndej, për shumë në një mocanik të ti, cilësh në një hoqë të pinë tane, apo në një intelektual besimtar, që të bisedoni me te edhe të bindet aje se duhet të kënë këtë obligim. Dhe ti e ki obligim të punosh me te në kuptimin që të udhëzohet aje në islam, dhe të kupton obligimet e tia që i ka kërshë Allah dhe t'i realizon ato, sepse nëse paguan ti do të varfur për çdo ditë nga ndryshim nuk e lanë borxhin në ti. Dhe kështu që edhe plus mos falja namazit është për mëkateve të mëdha e cila e rëndon shumë adhurimin e agjerimit. Nëse agjeron e mos flasim që ai as nuk falet as nuk agjeron. A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë bunyal islamu ala khamsin. Islami ndërtohet mbi pesh shtylla, dëshmia se s'ka zot tjetër veçse Allahut dhe se Muhamedi është robi i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe falja namazit, agjerimi Ramazanit dhe një zekati dhe kryerja e haxhit. Kështu që ai nëse nuk ka namaz, nëse nuk ka agjerim, nëse nuk ka zekat, nëse nuk ka haxh, çai ka vetë aty nga Islami, nëse edhe ve shahadet në thotë sipërfaqisht. Për këtë shkak ti duhet të punosh me të, duhet të bësh dua për të çohësh natën, ti falësh dy rekate namaz dhe thësh o Allah, për këtë hir të kësaj vepre të mirë që e bëna për ty, udhëzoje babën tim, të japish sadaka dhe thësh o Allah, për këtë sadaka që e jap, udhëzoje babën tim. Pra të bësh vepra të ndryshme të mira dhe ta lutësh Allahun subhanahu wa taala dhe vazhdimisht në namazet tuaja, në ibadetet tuaja, të bësh dua që Allahu të udhëzon. Kjo është kontributi jot se pagesa e ushqimit të varfurit për ditët që nuk agjeron baba nuk i bën dobi as atij, as ty, kështu që nuk e lan domethënë borxhin e tij nëse ai ka qenë i shëndosh dhe me vetë dëshirë nuk e ka agjëru Ramazanin. Mos mbledh. Zoti ju shpëlbon për këtë punë që e bëni, pasi të falet në namazit të ravis dhe vitrit në xhami ja bën të bëhet namaz natë, një ligjërat të një hoxhe, ai tha që nuk ka namaz vitrit mas namazit natës. Me siguri ka fjallën mas e të falit dritja, apo me falit namaz natës. Pa, pyetja është e qartë dhe këtu shpesher linë dilemë në mesin e gjematit, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, salatu lejli methna, methna, wa i dha khafe ahadukum subhe fel juqtir, namazi natës është dy reqate, nëse dikush për ju i frigohet agimit të mëngjesit, dhe mund ardhe se kohës e namazit sabaut, atër leta fal vitrin. Dhe kjo të regon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vazhdimisht ka qenë namazi i tij i fundit vitri. Dhe në rastet tona ku njeriu e fal teravin me imamin dhe ka kohë dhe dëshiron të fal namaz natë përsëri, mirë po ai ka përfunduar namazin natës me vitrin, çka duhet të bën? Ka dy mendime të ulemave. E para, mendimi ulemave që thënë se numri i namazit të natës është i kufizuar me 8 reqate dhe vitri 3 11 reqate. Ata thënë që do nuk ka nevoj me falë ma shumë se ai që e falë namazin e vitrit me imam deri në fund i logaritës sikur se të ka falë gjithë natën. Të tjetën jo, namazin e natës nuk është i kufizuar. Mund të falësh 8, mund të falësh 20, 14, sa të mundësh. Dhe për këtë, si pas mëndimi dytë, njeriu që ka falë vitrin dhe ka përfundu namazin e natës, nëse do në të qelë për sëri atë hapsiren e falës, duhet të falë dhe një reqat plus që ai treshi i kaluar të bëhet 4 dhe ai të vazhdon pasaj përsëri nga 2 e kur të lodhet dhe donë të përfundon të falë përsëri vitrin dhe me këtë të përfundon namazin e natës. Pa do më thonë varësisht prej cilin mendim e ndjek do më thonë gjemati ashtu edhe vepron, nëse ndjek mendimin e par i mjafton ajo që e ka falë ai dhe do të shpërblimin e ka sikur se të këtë falë gjithë natën. Nëse e merë mendimin e dytë, mundet të falë një reqat të bënd qift vitrin e kaluar dhe pastaj dhe mund të vazhdon me namazdat dhe sa dëshiron dhe në fund të falë përsëri vitrin si përfundim i namazit të natës.
Selam aleikum, hoç nëse femna që është në hajt gjatë ditës, i ndalit hajdi, a duhet të agjeroj pjesën e ditës që kam bërë drejnë iftar, nëse po, a duhet pasaj që ta kompenzoj gjithashtu për ditë. Nëse ndodhë që një femës muslimane i ndërpritet cikli i menstruacioneve gjatë ditës dhe pastrohet dhe delë sekrecioni i bardhë, dhe është ajo shenja përfundimtare se do më thonë është përfunduar cikli menstruacioneve, asaj gru i ndalohet ushqimi atë ditë deri në iftar, por duhet ta kompenzon atë ditë me një ditë tjetër, pasi që atë ditë nuk i llogaritet agjerimi plot, por ndalet nga agjerimi për shkak do më thonë të respektimit të shenjtërisë së muajit të Ramazanit, por pasi që nuk e ka filluar që nga imsaku, atër i obligohet të agjeron një ditë, ta kompenzon me një ditë tjetër pas Ramazanit. E pyetje tjetër a lejohet që gruaja shtatë zënë të agjërojë nëse sheh se agjërimi nuk i shkakton lodhje dhe mundime, por që nuk e din nëse agjërimi i saj do të thonë foshnjën brenda. Duke pasur për arsye se tash në këtë kohë ku është shumë nxehtë dhe ku duhet të qëndrojë shumë orë pa ngrënë dhe papir, ju kishim lutur ca këshilla rreth kësaj, se si duhet vepruar në këtë rast dhe cila është më e pëlqyer. Padyshim se Islami, Kurani dhe Sunneti në mëson rregullat që janë të lehta për besimtarët dhe nuk synon me këto adhurime të ja vështirëson jetën besimtarit. Andaj në mesin e ajeteve të agjërimit thot Allahu dhe yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allahu don për ju lehtësimin dhe nuk don për ju vështirësinë. Dhe kështu që duke lexuar këto ajete kuptojmë se edhe agjërimi nuk ka synim të na vështirëson jetën, por ka synim të na lehton. Dhe kështu që është përmend pas e për rregullave që nëse gruaja është tatzonë apo është gjithdhonëse, ka të drejtë të mos agjeron nëse me agjerimin e saj e dëmton dhe do të foshnjën që ka në bark apo foshnjën që jep gji. Dhe për këtë shkak gruaja muslimane tatzonë duhet konsultohet me mjekën ginekologe dhe mjekën pediatre, dhe nëse ato vlerësojnë se koha e gjatë e qëndruarit pa ushqim dhe pije e dëmton ushqimin e foshnjës në barkun e saj, apo gjithënëse nëse është foshnjës të cilës i jep gjinsën me mungesë të ushqimit i paksohet qumshti, apo i paksohet ushqimit që duhet ta merr bebja që është në bark vazhdimisht, dhe me këtë dëmtohet shëndet i bebes, i bëhet e ndaluar asaj të agjeron. Dhe për këtë shkak do një grua muslimane duhet të jetë e vëmendshme në këtë rast dhe mos vepron sipas hamendjes së saj. Por tani elhamdulillah mjetet e komunikimit janë të lehta. Madje se cili person ka disa mjek numrat telefonet e tyre celular dhe duhet konsultohet me te, sidomos me mjekën pediatre am, domethënë të fëmijëve të vet, apo ginekologën me të cilën e cila i bën kontrollat e saj të rregullta, dhe të konsultohet me të nëse ata japin vlerësim se qëndrimi i gjatë 12 orë faktikisht sa bëhet, do thotë 17 orë faktikisht pa ushqim, e dëmton, atër ajo duhet të hanë dhe nuk duhet të agjeron, dhe pastaj i kompenzon të ditë të mos agjerimit pasi që të lindë fëmijën apo të përfundon etapa e gjithënjës, apo si pas mendimit të paguan për çdo ditë fidje apo fitra, dhe më thonë për ditë e mungesës së agjerimit. Salam aleikum, dhe ishte më një pyet për gratë, a është më mirë që namazin të ravis me falë në gjami apo në shtëpi? Allah ju forcovë dhe va pranovë të badetin e këtë majtë të shenë të salam aleikum. Allahumma amin, inshallah Allahu gjithve na forcon në këtë fe, në këtë adhurime, në këtë ditë të nxehta të agjërimit dhe na i pranon këtë adhurime inshallah taala. Se për këtë pyetje, si rregull, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që muslimani ja të fal namazin në shtëpinë e vet. Dhe kjo është më e mira. Do thotë muslimani të fal namazin e vet në shtëpinë e vet, dhe kjo është më e mira. Por nëse ndodh që do thot i jepet mundësia për ta falë namazin e tarawih me xhamat dhe nuk ka angazhime tjera, nuk prish punë, pasi që namazi me xhamat ka shpërlimet më shumë se namazi që falet vetë. Dhe për këtë shkak, nëse shkuarja e femrës muslimane në xhami nuk krijon domethënë probleme brenda xhamisë dhe nuk krijon situata të vështira brenda xhamisë, atëherë i lejohet asaj ta falë, dhe namazi i saj që falet me xhamat padyshim se do të ketë shpërlime më shumë sesa namazi që e fal në shtëpinë e vet. E vetëmuar. Numri 14595, kemi një mesazh tjetër. Selamun alejkum, hoç nderuar, a prishet agjerimin nëse përdorim parfum? Parfumi nuk e prish agjerimin në asnjë formë. Përkundrazi, është një gjë e mirë. Madje ulemat kanë bënë një debat në lidhje me parfumin, a bën agjëruesi të përdor parfum, pasi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, era e keqe e agjëruesit është më e dashur te Allahu sesa mizë parfumi, domethënë i miskut.
dhe është më e mirë te Allahu sesa parfymi i miskut. Dhe ka disa dietar nga ky hadith kanë marrë mendimin se agjerusi është më mirë mos parfymoset që të njihet era e agjerimit të tij nga goja e tij. Por ulemat tjerë, dhe kjo është mendimi më i saktë, kanë thënë nuk prish punë që agjerusi të parfymoset, se fundi fundit Allahu din të bën dallimin e erës së agjerusit dhe erës së parfymit. Dhe për këtë shkak domthonë nuk prish punë, as nuk e prish agjerimin për dorimin i parfymeve të ndryshme, të cilët i kanë disponim sot një besimtar. Selamu alaikum, më lejohet që gjatë agjerimit të përdorim miswak. Lejohet përdorimi i miswakut dhe brushes për të lavë dhëmbët gjatë agjerimit, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përdorte miswakun në çdo kohë dhe në çdo rast. Dhe për këtë shkak do të kjo vepër e tij pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është argument se lejohet të përdoret miswaku edhe të përdoret domthon brusha. Se për këtë miswakut duhet thotë edhe një gjë, se ka disa miswake tani bashkohore, të cilëve ushtojnë edhe shije të ndryshme, për shembull shije limoni apo shije nane. Ato miswaka nuk bën të përdoren, përse kanë elemente shtesë ushqimore të futura brenda saj. Por miswaku i pastër, pa ndonjë shtesë të këtyre aromave ose gjërave tjera, do lejohet të përdoret dhe është gjë e mirë, sepse është ndjekje e sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, "Es-siwaku matratun lil-fami wa mardatun li-rabb." Përdorimi i miswakut është pastrim i gojës dhe me te fiton kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe këtu do të bëj një paralele. Do të shikoni se sa shejku i përpara Kur'ani dhe Sunneti, feja islame na mëson të pastrojmë dhëmbët. Që sot fatkesisht shumë familje tona nuk kanë hiç brusha, amos flasin për kulturë dhe edukatë të pastrimit të dhëmbëve. Dhe për këtë shkak do thotë pastaj ata ankohen për dhëmbët e prishura dhe dhimbjet e dhëmbëve dhe pritje e nofullave të dhëmbëve. Për këtë shkak do thotë muslimani duhet të jetë i kujdesshëm në larjen dhe shpërlarjen e dhëmbëve, në mëngjes, në drekë dhe në mbrëmje. Madje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thoshte, do të urdhënoja musliman të përdorin miswakun në çdo namaz, por mos ta kishin rënë, do t'i urdhënoja për këtë gjë. Tregon që nëse edhe 5 herë në ditë e përdor brushën apo miswakun, nuk prish punë, përkundër se kjo është gjë e mirë, dhe tregon do thotë sa përpara kanë qenë mësimet islame para se të vjen kultura bashkëkohore dhe të na mëson neve edukatën e përdorimit të brushës dhe pastrimin e dhëmbëve. Së që në duat që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka përdorur dhe i ka bërë gjatë muajit agjërimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua të ndryshme të lloj-llojshme gjatë gjithë Ramazanit. Por në 10-ën e fundit ka bërë një dua të veçantë për të cilën e pyet Aisha radhiyallahu anha dhe i thotë ja Rasulullah, nëse unë e takoj natën e Kadrit, çka duhet them? Tha oj Aisha, thuaj Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afa fa'fu anni. O Allah, ti e falës, i e bujar, e do në falën, falë mua. Dhe nata e kadrit kërkohet në 10-ën e fundit, në të tek të 10-ën e fundit, dhe për këtë shkak dhe thotë gjithë 10-ën e fundit është mirë që besimtari të banë sa ma shpesh këtë dua, por të gjitha lutjet dhe fatmirësisht tani kemi në botime me përmledhjet e lutjeve nga Kurani, Fisnik dhe Suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo besimtar mund ta gjen atë libër ku janë të mbledhura këta lutjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe padyshim se lutjet më të mira janë lutjet që na e ka mësuar Kurani, Fisnik dhe lutjet që i ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse dojmë na gjatë muajit të jemi të rregullt në lutjet tona dhe duat tona, atëherë e marrim atë libër dhe e shfletim dhe i bëjmë duat që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kjo është një e dyta. I bëjmë të gjitha duat për të cilat kemi nevojë, na për shembull kemi nevojë për udhëzimin e prindërve, kemi nevojë për udhëzimin e fëmijëve, kemi nevojë për udhëzimin e gruas, kemi nevojë për udhëzimin e burrit, kemi nevojë për udhëzimin e falëfisit, kemi nevojë për udhëzimin e kolegëve, për udhëzimin e shokëve. Kemi nevojë për bereqet, kemi nevojë për pasuri, kemi nevojë për tekalimin e sprovave, e telasheve, ngushticave, vështirësive. Dhe kështu që muslimani në çdo kohë bën dua atë që mendon se është ka nevojë për të, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson që të bëjmë dua shumë, se Allahu ka edhe më shumë. Domethënë mos mërzitemi duke bërë dua, ashtu siç thoshte Omeri radhiyallahu anhu, unë nuk e bëj galën e dua e përgjigjes, por e bëj galën e duas. Domethënë nuk e bëj galën, am përgjigjet Allahu ajo. Për e bëj gale, a do të më mundsohet të bëj dua apo jo? Dhe kështu që fatkesisht në gjithë jemi dëshmitar se sa ditë na kalojnë pa bëu dua. Bile bilen sofën e iftarit, kur duaja jonë pranohet, ne ulemi në sofën e iftarit dhe fillojmë muhabet me bo.
Për shembull, mbaron 5 minutat e fundit para se me thirrë ezani i akşamit, të bëjmë dua që Allahu ta pranon agjërimin, Allahu na e bie të dobishme, Allahu na ruan fëmijët, Allahu t'i udhëzon ato, Allahu na e bereqet, Allahu na ruan prej këqijave, Allahu na lehtëson jetën, Allahu na e vlum turi, Allahu kemi shumë gjëra. Mirë po na bash atëherë kur të bëhemi, fillojmë me bëhë mohabet. Andaj një vërejtje do të agjëruesi që mos ta kalojnë kot kohën e iftarit dhe kohën e syfirit, për të bëjnë sa më shumë dua që të shohin dhe të fitojnë mirësitë Allahut subhanahu wa taala. Tëm një pauzë të shkurtër të ndëgjojmë edhe një lajm pas kthimit sërish në pyetjet. Ishte kjo një lajm i bukur. Atëherë kthehemi në pyetjet tjera, por ju dëgjues mos harroni të më shkruani numrin 145925. Hoxhë, kemi një mesazh tjetër. Selam aleikum, një aktivist islamik zakonisht për namaz në rritjen e angazhimit me qenë se jetojmë në një vend dhe një kohë ku ndoshta daveti duhet të jepet rëndësi, andaj të ne Ramazani të shfrytëzojmë emocionet e popullatës për të bërë davet. Brenga ime është se unë si aktivist po i lët disa punë si për shembull falja namazit në file, dhikri, etj. Shkak i angazhimit në davë, ju lutem një sqarim. Është e vërtet kjo dilemt edhe kjo problem që shtrohet faktisht në këtë pyetje, që fatkesisht një pjesë aktivistave në fushën e davës islame nuk arrin të bëjnë baraspeshën mes adhurimeve që dobi e tyre është personale, subjektive, dhe aktivitetit të davetit që dobi e tyre është kalimtare dhe është domethënë gjithë përfshirëse. Dhe rruga më e mirë e Ramazanit do të ishte të bëjmë dyjat. Po kjo ajo është që kërkohet, se është lehtë të jesh për atyre që mirësh vetëm me adhurime personale, edhe është lehtë të jesh vetëm për atyre që mirësh vetëm me aktivitet fetar davetit. E mirë të mirës është që të bësh bashk edhe davetin edhe adhurimin. Se Ramazani është muaj adhurimeve. Konkretisht Ramazani është muaj adhurimeve, agjërimit, namazit, lutjes, dhikrit, Kur'anit, sadakas, vizitës farefisit e kështu më radhë. Ku këto adhurime do të kanë efekte pozitive për ty si individ fillimisht, pastaj për të tjerët. Dhe daveti angazhimi për shembull pjesëmarrja për tribuna, në për ligjërata, në vizitë, domethënë vendeve të ndryshme të muslimanëve, shumë herë bëhet pengesë për të kryer obligimet. Dhe kështu që muslimani që don të bën dyjat, duhet të përgatitet shpirtërisht dhe psiqikisht që pak ta lodh veten më shumë se të tjerët, se me çfar preteksi ose arsye e llogariti veten aktivist islamik nëse ti nuk dallohesh prej tjerëve në këtë rast, ai bën namaz natë, ti bën incizim të misionit. Ai bën domethënë lexon Kur'an, ti për shembull shkon në tribun. E kështu që ti edhe ai nuk i dallim, atëre për me qenë ti me meritu etiketën aktivist islamik, atëherë s'pagu duhet dallohesh me aktivitete më shumë se të tjerat. Dhe këtu kemi një kanëni vetëm ashtrim të disa djemë të ri, fatkesish në më dhonë, të cilët shpeshere gjojnë alibi dhe arsye, jo vëllesën e fali të ravise shumë shpet. Kur bëhet një gjami që e fali nga dalë, pas taj aji dhe më dhonë priton edhe aty me dalë. Se adhurimi dhe të është një gjët që në shejtoni shumë e uren. Dhe për këtë shkak mundohet në gjitha aspektet me të largu tipi adhurimit. Se adhurimi është aji cilit të forcon të imanin dhe të forcon kamp në fej. E aktiviteti pas taj shtes i thires është do thotë që ti njërë të vëndosh një platformë, bazament të fuqishëm ku shkel, e pas taj të ksej shpërpjet edhe të shkosh për para. Nëse ti e ke kalt bazamenti ku qëndron ti edhe ke dopsua të, ti gjdo këcimi joti për para ka mësime e dridh ma shumë edhe me shemb atë bazamentin tanë, edhe ti të mendu se e duke bo da vetë, faktisht je duke shemb do thotë vetën tonë edhe ku ta shosh pas një kohë, veç je kërkon jetë në hava. Dhe për këtë shkak muslimani i mençur është ai i cili i bën dyjat. Është pak e vështirë ndoshta, mirëpo është ajo që kërkohet. Dhe nëse bie ndesh, do të adhurimi dhe daveti, atëherë duhet më dhon përparësi adhurimit, si person, si individ ti. Se ti ke më dhon llogarit të Allahut për punët e tua, jo për të tjerët. Dhe kështu që nga kjo që e them, duhet ta visi shembullon ulemat e sahabeve dhe ulemat e selefit. Ata kur vinte Ramazani i braktisnin ligjëratat e tyre. Dhe këtu kemi një situatë tjetër normalisht, po i linin ligjëratat islame për të ju përkushtuar adhurimeve, domthonë dhikrit, lutjes, Kur'anit e kështu me radhë, se thonëshin kjo është kohë e, do thotë, e ibadetit. Normalisht sot kemi nevojë edhe për ligjërata, se do thotë zakonisht xhamiat tona mushen më shumë me xhamat gjatë Ramazanit, dhe xhallat e shfitin rasin për t'i këshilluar ata, për t'i motivuar dhe stimuluar në adhurime. Dhe kjo është vepër e mirë, por
ti si aktivist, mundohu t'i bëjsh dyjat, je i daluari. Nëse e bën vetëm njënën, nuk e bën një vepër me cilën do dallohesh pe xhamatit të thjesht, edhe andaj parashohet dilema dhe pyetja sa ti e meriton termin domthon ose atributin aktivist islamik për veten tonë. Një pyetje tjetër është se një mirë është të kaluar Ramazani kurse unë s'kam bë të një punë me vlerë. Nuk është shenjë e mirë, do thotë kjo, nëse ti nuk e bën ai hap të madh, në vepër të madhe të, që dallon për para Ramazanit, do thotë je duke kaluar Ramazanin sikur se ditët ose muajt para Ramazanit. Dhe kjo është për ta qartë, dhe kjo është për të ndarë dhe për ta rianalizuar qendrimin tënd dhe qasjen tënde ndaj Ramazanit, dhe ke nevojë ta korrigjosh. Andaj unë në fillim e thash se tani veç kemi fillu në 10-in e 2 të Ramazanit, bilem jemi në përfundimin e ti, shumë shpejt në vjen në 10-i fundit, a 10-i fundit dhe më thonë është i lavdruar më argumentet e shumë të afetare, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e intensifikon të adhurimin e ti, kemi nevojë dhe në të intensifikojmë, atër nëse në ka kalu 10-i par edhe 10-i dyjt, pandu një vej për të madhe, atër s'paku në 10-in e fundit të shtejmë adhurimet tona për të shiu kënaqësinë e Ramazanit. Selamun alejkum, bën të falet gruaja këmbës batur namaz. Kjo është mesela që ka, domethënë mendime të ndryshme të ulemave, dikush thotë që gruaja kur falet duhet t'i mbulon këmbët e saj me çorape ose me do thot fustanin e saj, disa thënë që nuk prishmon, edhe unë mendoj se nuk prishmon nëse si ka këmbë të mbulura, mendesi është që do thot fustani i saj apo fundi i saj t'i mbulon edhe këmbët, me këtë do të mjaftohet inshallah taala. Në 145-925 kemi mesajët të shumë ta. Esam aleikum, nëse ke ngranë së fyrë, por një jetin ke arru me ba pranohet agjerimi, po dhe nëse të kujtohet ditën, a bën që atërë kur të kujtohet? Një jetin të gjitha adhulimet e ka vendin në zemër. Nuk e ka në gojë. Nëse ti e bën me zemër një jetin, kjo është basë. Nëse donë me forcu dhe me gojë, nuk prishpun, po jo me bo, do më thonë si bazë, se baza është një jetin zemën. Dhe kështu që ti kërje qënë si fyrë, do pëse qënë ora 2 e gjysëm ti? Kush qohet në ora 2 e gjysëm me hangër bukë? Nuk qohet asë kush që të veç ati që dënë ma gjëru nesër. Kështu që ti me vetë faktin që në ora 2 e gjysëm je ullë në sofer me hangër bukë, kjo është një jetë se ti po han syfir që nesër ma gjeru dhe nuk ki nevojë me bën një jetë. Për shembull, ajo që mësohet zakonisht se han bukën dhe pas bukës e merr një gotë ujë dhe thuaj nevojtu an asuma gadan lillahi taala e bëra një jetë që nesër ta xheroj për hir të Allahu subhanahu ditën e Ramazan. Ky një jetë domthon e ke boti me vet faktin që e çu për të hangur syfirin dhe kjo mjafton dhe nesër nuk ke nevojë ti me bën një jetë me gojë, veç se e ke bën një jetë kur e çu me hangur syfirin. Salamu alaikum, ka një njëri se vap nëse thret një musliman në iftar që nuk ka gjëron, ose ato dit nuk ka gjëruar përshka që është ndetësore, salamu alaikum. Nëse muslimanin që gëthir në iftar nuk ka gjëruar parë syje, nuk ka se vap me thirë dhe nuk ban me thirë. Në përjashtim të rastit, kur ti mendon se kur e thirë atë dhe i flet për islamin, ndoshta i zbutë zemra dhe fillon ma gjëru. Kurse musliman i cili nuk ka gjëruar përshka që është ndetësore, e thirë në iftar bashkë me familjën e vetë, ke se vap për të se ai ka arsye pse nuk ka gjëron. Po shikoj, thot, në Facebook shumë fotografi të ndryshme, ku njërës të ndryshëm po hajnë iftare të majme, kurse ka shumë njërës që vojnë nga uria. Fotografit postuar në Facebook, sigurisht që nuk e kanë synimin me të regu, do thot, sofrën e majme që shtrot, po thjesht me të regu do ambientin e kançëm që të iftarit të përbashkët kolektiv të muslimanve. Dhe unës me sa di, do thot, shumicin e rasteve, të gjithë të axhallar janë të kyqër në shumë aktivitete humanitare gjatë Ramazanit. Do thot, nëse dikush e ndihmon skamnorin që ti po e qanë në këtë pyetjen tone, janë mua ata axhallar që janë pjesëmarrës të shumë aktiviteteve humanitare, që nga para fillimit të Ramazanit, me fillimin Ramazanit, në mesin Ramazanit, e sidomos në përfundimin Ramazanit, kur bëhen domethënë ndamja e sadakut fitr dhe zekatit. Kështu që kjo është e parë. E dyta, ai hoxh është mysafir në atë sofër. Ai hoxh është mysafir në atë sofër. Nuk ki të drejtë ta shosh hoxhën se me pjesë në atë sofër, kur ai se ka shtruar sofër, është mysafir i thirrur për nikoqirit e vet. Domthonë, e dyta, ai nikoqi që ka shtruar sofër të majme, sigurisht domthonë sikurse i dim shumicën e rasteve, janë të njëjtë që janë të gatshëm për donuar dhe për ndihmë të varfën në çdo aspekt. Kështu që nuk duhet na të shikojmë gjërat fatkeqësisht sikurse shpesh na ndodh bardhë e zi. Domo kemi shumë vështirë që një hoç ta shohim në veturë të mirë. Edhe gjithë bota të fillon të flet pse pika ai hoçë veturën e mirë. E pse ti ban me pas veturë të mirë, e ai s'ban me pas veturë të mirë?
E pse do më ai më qen i veshur, zban më qen i veshur mirë, e ti ban më qen i veshur mirë. Do të na duhet kemi do një analizë tjetër. Na kemi dëshë gjithë të jetojnë mirë, po edhe ata fukarat të jetojnë mirë. Se një pjesë e fukarave janë fukara pa fajin e tyre, për shkak të rrethonave socioekonomike që gjenden në vendin e tij. Po një pjesë ndoshta janë shkak i harameve të tija. Vjedh, për shembull, rëna vec, mashtrues, matrapas, bën hile, mashtrime, mos i beson askush, askush atij dhe ai ka met do fukara për shkak hile dhe mashtrime të veta. Që ti smunësh me shtik këtë me një thes. Po ti jemi të bindur, domethënë se një pjesë e madhe atyre që shkojnë kësisova të iftarit, ata bëjnë për arsye domthon të fitimit të sevapëve dhe i njëjti që është në sovër të majme të iftarit për familjet e tij dhe në tetërat edhe xhallar është i njëjti që zakonisht shpëndan ndihmë humanitare fukarave do thot më shumë sa që ka shtuar ndoshta në sovër të iftarit por normalisht muslimani nuk i bën të gjitha gjërat publike edhe thash ajo fotografi që postohet nuk postohet me qëllim me tregu se ajo sovër është e majme po thjesht postohet me tregu do thot nderimin e tij ndaj hoxhës së caktuar apo do thot aktivitetin e ati vendit do të ku janë grumblu një grumbull i madhi besimtarve në atë sofër të iftarit. Ata që punojnë ndërtimtari 20 gradë Celsius janë të falur nga Ramazani? Jo, nga Ramazani nuk falet askush përveç ati që Ramazani agjerimi i ban dam në shëndetin e ti. Kështu që a punon ndërtimtari 20 gradë, a punon me asfalt, a është ma betë tjetër, dhe më mërësi është regulli, nëse agjërimi dikujt i bëndam shëndetin e ti, gjatë agjërimit, ati i ndalot agjërimi dhe i obligot kompenzim dhe tjera. Mirë po, puna fizike që ajt dhe të mundet të duron, ajt duhet punon edhe duhet agjëron. Nëse ka problem puna dhe agjërimi, atërë si zakonisht prindrit tonë, në mojë mensif mi, kujdeseshin që ta marin pushimin në muajin e Ramazanit që mos kanë ngarkesa do të thotë fizike të punës, që ta kalojnë Ramazanin më lehtë edhe normalisht janë pjesëmarrës nëpër xhamia. Dhe kështu që nëse dikush e ruan pushimin për ta marrë me shku në deti e me shku domethënë në vende të tjera, atë le ta merr për Ramazan, le të bën pushim shpirtënor, le ta kënaqë shpirtin e vet me ibadete dhe me ligjërata dhe me vizitat të xhamive dhe ndëgjimin për xhallarë të ndryshëm, se kjo ka më bëu më shumë dobi aty në dynjë ndonjëherë sesa të punon e të lodhet ndoshta e mos falet. E mos të ndëgjën ligjërata dhe mos të avon adhurimin ashtu si kurse duhet. Salamu alaikum, a lejohet që në vend të pagesës me para, me ftu njërës në iftar, për shemë disa njërës për një iftar, dhe nëse ata nuk janë të vafrur, a llogaritet kjo pagesë kur agjërues i për shkak të pleqërisë nuk është në gjendje me agjëru, apo është më mirë pas Ramazanit mi dërgu parat në xhami? Nëse kemi të bëjmë me pagesën e fidjes, pa aftësia e plakut për të agjëru, mës miti është që të jandajmë atë pasuri të varfurve, apo të ftojmë në iftar të varfur, mundet, për shemëll, të bëjmë një sofër të iftar dhe të ftojmë 30 varfur, jetë pasur, kusht është me qenë i varfur, të ftojmë 30 varfur dhe të ashtojmë një sofër iftarit dhe me te e bëjmë shpagimin e mos agjerimit të Ramazanit për babën plak, për shemëll. Ama të lanë pas Ramazanin me dhonë gjami nuk banë dhe të ftojmë në të mysafirë, të pasur të hanë sofrën tonë edhe e nuk banë, pa nuk e lanë borgjin nëse jep ushqim të pasunikve ose familjes tonë dhe nuk e lanë borgjin nëse lënë edhe jep për xhami, po duhet me qenë ushqim për të vafru gjatë Ramazanit, do të kjo është forma më e mirë. Assalamu alaikum, Allah të shpëlbojë punën që po e bani, deshta me ditë se si është gjendja aty që e prish agjërimin me qëllim. Si duhet të kompenzon nëse kompenzohet dhe cili është dënimi për ata? Dënimi është shumë i madh, mos agjërimi, domosisht që dërgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mbushet goja e tij me zjarr të xhehenemit ditën e Kiametit. Siç ka treguar hadithin e udhëtimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhenet edhe në xhehenem i udhëhequr nga melaqet. Është mëkat prej mëkateve të mëdhaja që besimtari nuk duhet ta bën dhe nëse e bën ai mëkat nuk lahet pa pendim të sinqertë. Dhe kompenzimi për te, do të shumica ulema thënë që nuk ka kompenzim ajo ditë. Bën çka të bësh nuk kompenzohet. Një grup i vogël i dietarëve thënë që kompenzimi për ditë është agjerimi i 60 ditëve radhazi, pa ndërprer dhe plus një ditë për këtë ditë që ke ngrënë dhe kjo është minimumi që flasin dietarët. Por një grumbull i madh që do të thonë çka do që të bën, nuk e lan atë ditë, nuk e kompenzon atë ditë. Dhe për këtë shkak do të na duhet t'ia tërheqim vërejtjen të gjithë atyre që ala janë pendu, ala tregon mendjemlloj, ala mundohen me shitmen, ala mendohen domethënë me tregu manifestu imanin e dobët tyre, ignorancën e tyre, urrëtin e tyre ndoshta ndaj adhurimeve që marrin guximin në lagjet muslimane me hangër dhe me pi publikisht. Ata duhet të turpnohen
ata duhet ta ndin veten domthonë në gabim, në gjuna, dhe duhet këshillohen pi koqshive, farefisit, pi oxhallarëve të mahallës, pi shokëve, pi gjithë njerëzve që janë aty, dhe duan ndalojnë domthonë publikimin e gjunave të tyre dhe nënçmimin domthonë e situatës së muslimanëve. Në misionin e drita jetës kemi mësafirë teologun në pohoqën në Bekir Alimi, kurse numre 145-925 në kanë arritur mesajet të shumëta. Esselamu alaikum, rahmatullahi wabarakatuh, alaikum selam, a prisht të gjërimi se përdorim barë në supozitore, këtë kam pak si pa qartë hoqë, por se kam mundë si ti përdorim... Se i përket barnave, edhe unë nuk e kuptoj që ka të thotë barë në supozitore, por se i përket barnave, barna që miren nga fyti, pa marë parasysh a janë ato vitamine, apo janë domethën ilaçe e prishin agjerimin. Barnat që miren në trup si injeksione, nëse janë ilaçe, ato nuk e prishin agjerimin. Nëse janë vitamina, ushqime, ato e prishin agjerimin, për shembull infuzioni e prish agjerimin. Pikat e syrit e veshit nuk e prishin agjerimin. Dhe kështu domethën, kështu është ai sharrimi që japin ulemat, kështu që këta barna supozitore, nëse janë domethën barna që futën nga zgavra e gojës, e prishin agjerimin, nëse janë nga trupi, janë vitamine, ushqime, po e prishin, nuk janë, nuk e prishin. Nuk kjo është regulli dhe ai pyetësit mund të futë këtë ilaç, dhe më thonë, në cilën për këtyre kategorie futët, dhe si pasaj mund të kupton se të barna e prishin, apo nuk e prishin, dhe më thonë, agjerimin. Salamu alaikum, a e prishin agjerimin mare injeksionit që meret në tullë, që është vitamin dhe është pa tjetër të merret vazhdimisht. Nëse është domethënë vitamin e prish agjerimin dhe nuk ka të drejtë ta merret në agjerim, se është i semur dhe ka patjetër me marr, atëherë a ditë duhet ta kompenzon me një ditë tjetër. Selamun alejkum, aleikum selam. Nëse nuk arrin namazin e racis me xhamat në xhami, a lejo që të pritesh pak derisa të filloj hoxha të ravit ose nëse ai ka filluar të ravit, na me njët me fal namazin e racis duke ditë që ata janë të fal namazin e ravis. Po. Kjo mesele do të falja e xhamatit me një tjetër për imamit. A ban apo nuk ban është mesele diskutabil mes ulemave. Do thotë ka ulema që thonë nuk ban, duhet ta falësh qiacin veç e pastaj ti bashkëngjitesh taravis, dhe ka ulema që thënë nuk prish punë, do thotë ndrimi i niyetit mes imamit edhe xhamatit, se do thotë Muadh ibn Jebeli radhiyallahu anhu ka qenë e ka falë qiacin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj ka shkuar dhe ka falë qiacin me hallës vet, duke falë kinafile a xhamat duke falë domethën Yacin. Dhe për këtë shkak do thotë mendimi sipas meje më i sakt është që nuk prish punë nëse muslimani vjen xhami dhe e gjen xhamatin duke fal taravin, ti lidhet imamit pas e ta bën niyet ta fal Yacin e imami me niyet të taravis, kur ai jep selam do të përfundon namazin, jep ti selam dhe përfundon Yacin nëse ai e fal katër recate, nëse ai fal dy recate, atëherë ti vazhdon atë dy tjera dhe plotson Yacin, pastaj vazhdon ta falësh taravin domethën me imamin deri në fund. Salamu alaikum, a lejohet me thonë duan iftari shqip apo duhet me thonë vetëm arabisht? Nuk është kusht me thonë duan iftarit arabisht, do mund të thush liri shqip dhe qëllimi është i duas që ti të kuptosh çka thua. Nëse ti e din shpërkthimin shqip dhe thua arabisht s'prish punë, po nëse e thua shqip gjithashtu ja ke qëlluar se qëllimi është që ta dish çka ke thonë, o Allah, në këtë kohë që unë haj iftarin, iku etja, u lagën venët, edhe inshallah u tala mbeti shpërblimi i këti agjerimit tim. Selamu alaikum, deshte me një pyet, se pasi që akoma nuk ditë të lexoj Kur'an, çfarë lloj të ibadetit mundem me bë gjatë këti muaj, po pse jo edhe gjatë muajve të tjerë, Allah u shpëlef me Xhennetul Firdaus, mirë për du të ashtoj edhe diçka tjetër në një pyetje, më ka rarë ma herë shtu. Kam dëgjuar, e kam pas dhe pyetje të dërgume nga një dëgjues, po edhe unë vete kam dëgjuar se shpërblimi është më i mirë me lexu Kur'an në gjuhën shqipe se në atë gjuhën arabe. Pyetjet janë kështu. Pyetja thotë çfarë adhurimi mund bëj? Edhe këtu del një dilem, a thua vallë mësimi i leximit të Kur'anit nuk është adhurim? Shikoni, do kemi një keq kuptim, do thotë na vetëm nëse lexojmë Kur'an kemi ibadet. A nëse mësojmë me lexu Kur'an s'kemi sevap? Përkundrazi, do thotë ti nëse do të më bëni ibadet mirë, filloje tash në Ramazan të mësoj me lexu Kur'an. Nëse s'kinde një hoqë që është i lirë, atë lene pas Ramazanit dhe tash në Ramazan lexoj Kur'anin Shqip. Dhe ua kemi thonë neve ndëgjuasve dhe gjematit vazhdimisht, forma ma e mirë e leximit të Kur'anit është leximi Kur'anit në gjuhën originale arabisht dhe bashkë me të leximi i përkthimit të Kur'anit në gjuhën Shqipe që na të marim vesh mesajet të cilët na i dërgon Allahu subhanahu wa taala. Kjo është forma ma e mirë.
Themi se mami është me lexuar shqip se arabisht, kjo nuk është e sakt. Themi, të lexojmë Kur'anin shqip e jo arabisht, kjo nuk është e sakt, se Kur'ani është, leximi i tij është adhurim vetëm Kur'anit. Për shembull, për të definicionin e Kur'anit, kur e tregojnë ulemat, thënë është libri, të cilin e ka shpall Allahu Dhul Gjelal, pejgamberi i fundit, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, të cilin e ka mrekullit të vetën dhe i cili është adhurim vetë leximi i tij. Për shembull, hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato janë prej Allahut, por nuk është adhurim leximi i tyre. Si leximi i tyre si lexim, si këndim. Atë Kur'ani është, dhe për këtë shkak do të duhet lexohet Kur'ani në gjuhën arabe, po e mirë të mirës është që të këti bashkëngjitit edhe leximi i përkthimit, dhe kështu të marrin parasysh, të marrin vesh mesazhet që na thon Allahu Dhul Gjelal, ama të lexojmë shqip e të lëm arabisht, kjo nuk është e saktë dhe duhet muslimani ta korrigjon këtë gjë dhe të mëson leximin e Kur'anit, se për çdo shkronjë ka 10 sevape. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk thamë elif lam mim është një shkronjë, pelif është një shkronjë, lam është një shkronjë, mim është një shkronjë, do të thotë vetë kur thuaj elif lam mim i ki 30 sevape, mos flasin domethënë sa shkronjë lexon gjatë një faqe të leximit të Kur'anit. Zotë shulet, selam aleikum, dhe ishte një pyetje për hoxhën, se njëri është i sinu prej shqeqerit dhe merr insulinën, a e prishet agjërimi? Njëri që është, do thot, diabetes, dhe më thonë, që ka ardhë dhe nivelin e insulinit, a i nuk duhet të agjëron, por duhet, dhe më thonë, të handë dhe të kompenzon, të jetë fitje, dhe më thonë, për gjotë, dhe insulinin këtë ras, dhe thot, të prish agjërimin këti muslimani. Selam aleikum, a lejohet të shpëllam gojnë duke agjëron? Nuk prish punë, nëse e shpërlangojnë me kusht që t'jesh i kujdesshëm që mos futen në një pikë e ujit në fytin tanë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot muslimanëve wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saima, dhe laj dhe shpërlaj gojen dhe hundën mirë përveç kur ja domthon ke kujdes. Dhe kështu që s'prish punë ti me laj dhe me shpërlagojen, por me kujdes që domthon mos të futen në një pikë e ujit në fytin tanë e me ket të prishet agjërimi jot. Selam aleikum, e prish agjërimin nëse vjell pa qëllim? Vjellja pa qëllim nuk e prish agjërimin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot men qaa falyastamir. Kush vjell pa dëshirë, pa qëllim, le të vazhdon me agjërimin. E kush e provokon vjelljen, atëherë ai do thot e prish agjërimin. Kjo që do thot nëse ti ishte ngishtat në fyt dhe vjell, normalisht për shkak dhimbjes që ki, të prishit agjërimin dhe e kompenzon një ditë për një ditë tjetër. Por nëse vetveti u vjell pa e provokuar ti vjelljen, dhe mundesh me vazhdu agjerimin, e vazhdon dhe nuk e ki obligim të prishit agjerimin. Por nëse ki smundje dhe dhimbje, e prish për shkak dhimbjes, jo për shkak të vjedhjes në këtë rast. Selamu alejkum, baba im ka problem me frimarjen dhe ndonjëherë i zihet frima, sa që duhet të përdor një pompë e cila i jep ajër. Do me thonë, ajo dhe përdor në fyt, por ajo është vetëm ajër e asgjë tjetër. A prish të agjerimin në këtë rast? Nëse është vetëm ajër, sipas asaj që e di, unë nuk e prish agjërimin, do të pompa që pompon domethënë ajër në fytin e njeriu, nuk e prish agjërimin pasi që nuk është ushqim. Dhe nëse skante ujë domethënë që i futet dhe ai pastaj avullohet, e si avull i futet në fyt, por është thjesht vetëm ajër, sa e di unë nuk e prish agjërimin kjo formë domethënë e frymëmarrjes. Kam në dilemë rreth hadith të agjëruesi ka dy gëzime, a vlen kjo nëse i agjëron të gjithë agjërimet derisa është gjallë, apo shembull ndokush agjëron disa ditë e tjera të i prish çfarë gëzimi? Ka ky person kur do takohet me Allahun, kur në anën tjetër ky i njëjti person s'ka agjëruar tjera ditë, pra edhe gëzim kur takohet me Allahun, sepse ka agjëruar disa ditë, ka prit iftare, por edhe dënim sepse nuk ka agjëruar. Shikoj do, kur themi na gjëruesi ka dy gëzime, parashohet pyetja, por shumë për t'i dhënë përgjigje kësaj dileme. Parashohet pyetja, njëri kur është i gëzuar për një veprë e lënë, si ka mundësi ai njeri me qenë i gëzuar me agjërimin e tij dhe pastaj nëse mos ta agjëron? Ai njeri ka qenë i mërzitur për agjërimin e tij, kështu që ai njeri nuk e meriton këtë hadith dhe këtë vlerë të madhe. Që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, farhatan agjërusi ka dy gëzime, gëzimet kur han iftar, gëzohet kur han iftar dhe gëzohet kur takohet me Allahun vet. Ky njeri, do të nesër që nuk agjëron, a agjërimi vetë është borx edhe obligim? Ai njeri nuk është i gëzuar, bile është mërzitur andaj e kalon. Dhe për këtë nuk e ka plan këtë hadith këtë njeri, përkundrazi, do ky njeri e meriton dënimin dhe ndëshkimin pe Allahu subhanahu wa taala. Selam aleikum, kur të ish në xhami që i falë dy rekjat namaz, janë në filë namaz, apo është përshëndetje xhamis? Unë kam dëgjuar se është përshëndetje xhamis. Emrin e ka përshëndetje xhamis, por është namaz në file. Nuk është, domethënë, përshëndetje xhamis, të disa ulema është vajib, të shumica ulema është sunet.
dhe të gjitha obligimet, të gjitha namazet që nuk janë farze, janë në futen në rangun e namazeve nafile. Kuptimin namaze vullnetare që nuk janë obligative nga Allahu subhanahu wa taala, dhe kështu që tahiyatul masjid, namazi që ka emrin për shëndetin e xhamis, është prej namazeve, domethënë sipas shumicës dietarëve vullnetare dhe nuk janë domethënë namaze obligative. O që ndërruar këtu dhe duhet të përfundojmë këtë emision pas nuk nga premton dhe koha kemi të kufizuar për fund disa këshilla për të gjithë dëgjuesit të rishkupit, sidomos në këtë muaj të agjerimit. Vetë fakti do më thonë se njerëzit parashtojnë pyetje të ndryshme të regon se ka një interesim të madhë për të njohë regullat e agjerimit dhe do të ishte ma e rendit, ma e udhës që se cili musliman para se të fillon agjerimi, një javë para se të fillon agjerimi, do të lexon një libër mbi rregullat e agjërimit që të ketë të qartë ato, apo ndëgjon ligjëratat hoxhallarëve që flasin mbi rregullat dhe vlerën e agjërimit për të qenë domodin i vetëdijshëm se si ta kalon agjërimin në formën më të mirë. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, muslimani duhet i mençur. Kjo është sezon e fitimit. Këtë sezon të fitimit nuk ka hapësirë për të lodhur. Para mendoni tregtarin kur e ka sezonin e punës, a lodhët e nga puna, kur nuk lodhët. Dhe kështu që edhe ti si adhurues dhe besimtar, nëse të ka ardhë kjo shansë, mës e lënë të ikë, do dhe të mos mendose, do dhe të me pushime tuja, mundesh, do dhe të vjen kokur të kompenzosh, do më thonë, fitimin e sevapit për këtyre veprave, se tash e ki shansën, edhe 13 ditë përfundon, apo 12 ditë përfundon Ramazani, edhe kjo shansë mbyllët, pastaj nuk thejë dhe në vitë nërshëm, parashohet pyetja a jemi as jemi në vitin e ardhshëm. Andaj të mundohemi që të përvjerim krahat, shtojmë vullnetin, shtojmë elanin që të vazhdojmë hala më shumë madhurime, kafshi Allahu subhanahu wa taala, derisa fitojmë kënaqësinë e Allahut ul xhelal. O që nderuar Zoti, ju shpëlbev dhe u dhash të mirat e kësaj bote dhe botës tjetër që ishit musafir në Rrethë Shkupi. Besoj që dëgjuesit i morëm përgjigjet e sakta rreth këtyre pyetje që i parashtruan. Procesin e tarë në takojme i sërish me literata dhe tjera. Dhe gjohës të ndëruar, këtu ishte dhe fundi këtë misioni drejta jetës, në udhëgjët e këti misioni isha Musa Ibrahimi, Musafi Prisante, kishim teologun Bekir Halimi, kurse bashkëpunëtor teknik Avni Alju. Natën e mirë dhe mirë në dëgjofshë. Musa Allah shpëblesht.